Gjatë kohës kur zhvilloi Big Brother VIP, gazetarja Gerta Gixhari ishte një nga personazhet që nuk besonte tek vazhdimësia e romancës së Luizit dhe Kiarës. Asa kohë Gerta është shprehur se pas përfundimit të Big Brother, Kiara mund të shkojë pas karrierës, ndërkohë që Luizi do doi krijimin e një familje. Ajo madje e quajti të turpshëm faktin që Kiara kërcente këngët e Butrintit, ndërkohë që aty ndodhej me Luizin. Madje në një nga rastet kur Kiara ishte në nominim, Gerta ironizoi teksa u shpreh se ishte duke përdorur Luizin për t'i shpëtuar eliminimit. E pas gjithë këtyre komenteve, sot kishte ardhur koha që dyshja të gjendej përballë njëra tjetrës në një studio televizive. Gerta ishte ftuar në puntatën e sotme të Dancing with the Stars Fan Club, ku foli dhe për rolin e Olta Gixharit. Dy vajzat nuk patën asnjë moment thumbimi apo ironi mes njëra tjetrës. Gjatë intervistës, ama ndjekësit nuk lan pa komentuar këtë moment. Ndër komentet që shihen për gëzimet e ndjekësve për profesionalizmin e Kiarës, ndërsa për sa i përket Gertës, dukej sikur e kishin sjell me pahir, siç u shprehën ata. Një pyetje kam për zonjën: si ke surat dhe e sheh Kiarën në sy? Një gjë tjetër nuk e kam kuptuar, e shan Kiarën gjithkohon kur ishte në Big, dhe tani bëjnë sikur nuk ka ndodhur gjë. Bravo Kiara për profesionalizmin që tregon, shkruhet në për komente.